deputetit Kuvendit Shqipërisë, profesorës të Universitetit Botërore të Shëndetësisë, profesor të nderuar, drejtues të institucioneve shëndetësore të vendit, edhe ju përfaqësues të institucioneve jo publike. Praktikisht, sot bëjmë analizën e vjetore të fondit, i cili është praktikisht financuesi thelbësor i kujdesit shëndetësor në Shqipëri. Është një institucion i cili pavarësisht nga ndryshimet në vite, ka 20 vjet, që financon kujdesin shëndetësor në vend, financon shërbimet që duhet të ofrojmë qytetarëve. Me të drejtë, drejtoresha e tha që viti i kaluar për te shumë gjërave që të mira që janë realizuar, ka qenë një vit i sikletshëm për fondin, sepse gjatë vitit u përballë me një ngjarje shumë të rëndë me abuzimin për masa të mëdha të mjeteve financiare të fondit me një skemë korruptive të ndërtuar në rimbursimin fiktiv të barnave. Sigurisht që rimbursimi i barnave ka patur probleme nga viti në vit, po të paktën ajo që u konstatua vjet ishte gjithçka e gjitha fiktive. Pra, që nga individi, nga receta, nga rimbursimi dhe nga madje edhe një pjesë e farmacive ishin fantazë. Ne kemi analizuar më tej pse u arrit deri në këtë pikë, kur ishte përgjegjësit individuale gjithë se cili i ka dhe i mban individualisht kundrejt organeve drejtësisë, por pa dyshim, ne kemi për detyrë të bëjmë përpjekjet tona që këto gjëra të mos ndodhin më. Dhe unë besoj se fondi ka filluar përpjekjet dhe rezultatet konkrete që hapësirat të vinë duke u ngushtuar për të synuar që të jenë minimale. Me gjitha të fillimisht të analizë, unë duat të ndalem pak tek situata e financimit shëndetësisë. Në vitin 2015, mas një historie shumë vjeçare, për herë të parë u arrit në Shqipëri që më shumë se gjysma e shpenzimeve që bëjnë shqiptarët për shëndetësinë të jetë financuar me paratë publike. Dhe besoj se është përgjigja më e mirë, më e sakt, më profesionale dhe më e drejt për drejt, për të kundërshtuar këdo që thot që është trajtuar kujdesi shëndetësor për shqiptarët. Për herë të parë, në 100 lek që shpenzohen në shëndetësi, 55 lek vinë nga aparat publike, pra nga kontributi i përbashkët, kontributet detyrueshme apo financim nga taksimi. Jemi ende largë mesatares OECD-s që është diku te 71-72%. Por, unë besoj se puna e bërë këto vite, arriti këtë rezultat vetëm duke administruar më mirë nivelin e financimit, sepse financimi publik kanë mbetur në nivellet 2.7-2.8, kemë arritur ke 2.9% e GDP-s, ka rritje, po që ende është një rritje modeste. Vjet, fondi financoi disa sipërmarrje të rëndësishme të reja në kujdesin shëndetësor. Financoi kujdesin shëndetësor, kontrolin shëndetësor bazë pagues apo check-upin, si jemi mësuar ta njohim për këtë. Pra, për herë të parë në financimin publik të shëndetësisë, fondi mori përsipër të financoi parandalimin e sëmundjeve. Nuk ka qenë më parë pjesë e paketës të kujdesit shëndetësor para ndalimit të sëmundjeve në Shqipëri. Ky program ka filluar që nga vjet ta bëj këtë gjë. Nëse është thënë që po, më këto analiza që bëhen sot bëheshin dhe më parë. Bëheshin dhe më parë nëse mjeku i familjes mendonte që ti ke nevojë për një nga ato analiza dhe jo për gjitha bashkë. Mund t'i bëje vetë edhe në strukturat publike, po do vije jo me sistem referimi dhe duhet të paguajë nga xhepi. Minimalisht duhet të paguaje rreth 51 mijë lekë vjetra dhe minimalisht në rasin më mirë të duheshin 3 ditë për ta bërë. Sot qytetari nuk paguan gjë vetë, financohet nga fondi, sigurisht aty është kontributi i gjithëve ne, dhe
i duen 25 minuta. Dhe besoj shumë shpejt, përgjigjet përveç se merren në formën konvencionale, çdo qytetar që ka një llogari në portalin digital të shërbimeve online në Shqipëri, i Albania, mund ta marrë përgjigjet aty dhe ta ketë aty gjithkohës. Dhe ti referohet sa herë që ka nevojë apo një mjek tjetër mund t'ja kërkoj. Çfarë bëjmë me këtë program? Vlerësojmë riskun, komunikojmë riskun, edhe menaxhojmë riskun. Drejtoresha e tha, nga një prilli në 31 dhjetor, janë bërë rreth 244.000, por përgjithsisht, nëse prilli dhe maj ishin fillimi i projektit, nga qershorje deri në dhjetor, ka patur një pjesëmarrje jo të keqe, po ende nuk kemi arritur në nivelin të kalojmë gjysmën e popullsisë që e ka këtë të drejtë. Është shumë e thjeshtë. Nëse çdo kush do ulet, do marr mundimin të bëj 3-4 veprime të thjeshta, 475.000 persona, të cilën ne kemi marrë përsipër t'ia financojmë me detyrim kontraktorit. 1.537 lek për një kontroll, plus të vëshën, bëjnë një fond vjetor, që përbën vetëm 1.9% të buxhetit vjetor të shëndetësisë për vitin 2016. Pra, nga gjitha jo çfarë shpenzojmë në vit për shëndetësinë, në një çdo 100 lek, 1.9 lek do t'i shpenzojmë për parandalimin e këtyre smundjeve. Rezultatet e arritura deri tani na tregojnë që kemi bërë mirë që kemi filluar, madje jemi të vonuar. Se minimalisht në tension të lartë, në diabet, po edhe në disa raste jo të vogla të parandalimit të kancerit të kolonit, rezultatet e tregojnë vetë. Mesatarisht 1.3% e personave që kanë paraqitur feçën gjatë analizave dhe janë rreth 95% atyre që e kanë bërë check-upin, 1.3% kanë dalë me probleme. Sigurisht, nga check-upin e nuk vënë diagnozë. Ne ngrejmë dyshime. Duhet ndalem pak se çfarë ka ndodhur vjet në bashkëpunimin me institucionet jo publike që ofrojnë kujdes shëndetësor. Pa përfshirë kontratën me 3P Life Logistics që na ndihmon për të realizuar check-upin. Vitin e kaluar, fondi ka bler kujdes shëndetësor të institucionet private në vlerën 7.8 milion euro. Pra edhe pa këto kontrata dhe koncesionit. Ne e kemi bashkëpunimin me sipërmarrjet, me institucionet publike shëndetësore, jo publike shëndetësore. Dhe kryesisht në tre aspekte. E kemi për hemodializën, në cilën praktikisht në shumicë dërmuese e realizojmë me institucione jo publike, dhe ndërkohë koncesioni kaq i përfolur i dializës akoma s'ka filluar. Gati 7 milion euro, 6.95 milion euro, vitin e kaluar, janë paguar në disa institucione jo publike për të marrë shërbimin e dializës, është jetik për qytetarët shqiptar. Rreth 1/7 e asaj çfarë kemi ofruar me paketat e kardiologjisë, e kemi ofruar edhe në bashkëpunim me institucionet jo publike, me 5 spitale në Tiranë që janë jo publike që janë të kontraktuara nga fondi, dhe me këtë kemi arritur që praktikisht të shkurtojmë shumë radhën e pritjes në hemodinamik. Angiografia është praktikisht nga 6 muaj në shtator 2013, sot radha është 1 muaj. Dhe ndërkohë, për herë të parë, vjetë, financuam transplantin e veshkës. 8 transplante veshke janë kryer vjetë.
të financuara nga fondi. Më duket tashti kemi arritur në 11 ose në 12, me gjithë që është bërë këto tre muaj. Po dalim tek vjet. Kemi financuar 8 transplante veshke plus një flakje akute, sepse një person nuk e mbajti dot organizmi veshkën e dhuruar. Dhe është përgjigja më e mirë e kujdoth që thot edhe dje, edhe javën e kaluar, që Shqipëria nuk pas ka kapacitete për të bërë transplant. Dhe unë jam mërzitur jashtë mase, kur këtë gjë kam dëgjuar ta thonë edhe nefrolog, edhe drejtues shërbimesh në spitalet rajonale. Praktikisht, kemi arritur në 11 apo në 12, se kaq janë mundësit për dhuruesit familjar. Shqipëria nuk ka një bank organesh, pranon vetëm dhurim organesh nga njerës të gjallë familjar, nëse ka më shumë pajtueshmëri, edhe më shumë mund të financoj. Edhe kushdo që është i lirë të vazhdoj të zhvilloj filantropinë e vetë, të paktën për transplantin e veshkës në Shqipëri, nuk është e nevojshme të organizohen koncerte, thirrje, të dilet për të mbledhur të holla, sepse fondi i ka mjetet financiare, që në qofë se ka një dhurues familjar, të vazhdoj të bëj edhe më shumë. Dalim pak të rimbursimi i barnave. Sigurisht që problemet e skemës fiktive vazhdojnë të ndiqen në prokurori. Fondi ka qenë i hapur, i disponushëm, dhe më shumë se kushdo i dëshëruar që kjo punë të shkojë të analizohet në mënyrë shtetëruese, por, nga ana tjetër, nga 13-15-ën, ne kemi zgjeruar listën e barnave të rimbursueshme me 45 principe aktive, me 85 barna, dhe më pak para kemi mbuluar shumë më tepër kujdes. Sigurisht, kjo fal reformës që ka ndodhur me çmimin e barnave, dhe unë kam shumë për zemër ta rikthejmë kësaj teme, ta ilustroj me lërganidipinën. Kishte vetëm një alternativë në 2013-ën. Çmimi një kokre ishte 95.5 lekë. U hap skema, u futun më shumë alternativa, dhe sigurisht, shiku erdhë. Vetë Lerkanili, që është një emër tregtari caktuar, i një prodhuesi caktuar, e qoj çmimin nga 95.5 në 20.8 lekë. Është i njëjti barë. Nuk po themi që prap princip aktiv ka një alternativë tjetër. Është e njëjta markë tregtare. Nuk jam në gjendje t'i vesh sot për kufizimin që çmimi i 2013-s ka qenë abuziv. Ka qenë një çmim i paraqitur në Komisionin e Çmimit të Barrave të atëhershëm, i planuar, po nuk kam droje t'i them që ka qenë spekulativ. Sepse historia e tregon vetë. Dhe për më tepër, të dhënat në agjensi tregojnë që momentin që ulë ndjeshëm alternativa më e shtrenjtë nga 14-a në 15-ën, në 15-ën në volum është importuar më shumë lërkanil. Kanë bërë sjellje konsumatore qytetarët, kanë thënë që me këtë që isha mësuar, dërsa bashkëpagesa është financiarisht në muaj simbolike, vazhdoj rike dhe ka ndorë dhe me disa barnat të tjerë. Dhe në 2015, barnat originator, apo patent që quajmë ne, dikush tjetër i quan dhe ilaçe firmato, kanë përbër 54% të vlerës e importuar të barnave në Shqipëri. Në 2013 ishin vetëm 35%. Pra nëse kushdo tenton të thotë që ulëshmet e barnave, sepse ushtuan generikët, në vlerë, realiteti është përmbysur. Më shumë se gjysma e barnave që importohen në Shqipëri janë patenta.
Vetëm një e treta ishin 2013. Pse? Referencën e jashtme geografike me 5 shtete kufitare, jo më shtrencën vendin origjinës, dhe i tham gjenerikve, më të shtrencë e patentat nuk kemi nevojë për ju në Shqipëri. 80% e patentës. Dhe është aritmetikisht, po ta shikoni, 20.8 me 16.6, aq është. Momentin që fiksojmë Komisionin Shqipëri të Barnave në Ministri, mbyll negociatën me originatorin në një çmim, gjithë të tjerët gjenerikët, o 80% e poshtë, ose të vazhdojnë të trektohen diku tjetër. Kjo është historia e këti bari, po është histori dhe shumë barnave tjerë. Ndërko, sigurisht që qëllimi ynë nuk ishte të kursenim para dhe t'i qonim në bugjetin e shtetit, ose të merrim më pak financim nga bugjeti shtetit. Qëllimi ynë ishte që të plotësoni më shumë nevoja me pato barna. Dhe prandaj, rritja e zgjerimi listës ka sjell në 2 vjet 150.000 pacient kanë përfituar për herë të parë nga 45 principet aktive apo nga 85 barnat e reja të shtuara. Dhe po ilustrojmë një bar. Ky bar në Shqipëri është regjistruar diku në mes të vitit. Në SBA në janar 2015. Është bar i shtrenjtë. Kostoja mujore, kostoja e terapisë mujore vjet ka qenë rreth 20.000 euro. Është një terapi e domosdoshme të paktën për 3 muaj, përdoret për të smurët me hepatit C, që të mos shkojë në ciroz dhe nuk është konservativ, të shëron. Vjet kemi financuar në mënyrë të plot, apo në mënyrë të pjesëm, se një pjesë e tyre u ndodhen në fund të vitit, 11 pacientë. Pra, një cikël i plot, i financuar vjet nga fondi për këtë mjekim, është 60.000 euro. Si vjet, me çmimet e reja që ka negociuar Komisioni të çmimit, terapia mujore është nga 20.000 euro, ka rënë në diku në 13.500 euro në muaj, pra rreth 40.000 euro një terapi 3 mujore që është e domosdoshme për këtë gjë. Janë barna jetë shpëtues praktikisht. Sigurisht, nevojat për më shumë barna do të vazhdojnë të jenë. Në Shqipëri se janë dhe në vëndet tjera. Shpesher në mbledhjen e këshillit administrativ të fondit, na duhet të marim vendime edhe të vështira. Brënda bugjetit që kemi disponibël, na duhet të vendosim se ku duhet zgjedhim. Por, besoj se edhe këtë vit do të vazhdojmë të financojmë me listën e rimbursimit, duke e zgjeruar atë, duke përpjekur të kalojmë në rimbursim edhe disa barna të cilët tradicionalisht janë quajtur barna spitalorë, po duke qenë se kanë një form dozë të tillë që mund të merren edhe nga pacient ambulator dhe janë për pacient kronik që praktikisht nuk janë të shtruar në Shqipëri, do të duhet të lëm në spital ato që janë mirë të mirëfill spitalor dhe të kalojmë tjerë. Më në fund, unë jam i kënaqur që ka disa javë që edhe opozita përpiqet të bëjë një diskutim më profesional dhe më thelbësor se si duhet tjetë financimi kujdesit shëndetësor në Shqipëri. Pavarësisht se unë besoj se opozita aktuale më të mirën e saj e ka shprehur me ligjin e ri të financimit kujdesit shëndetësor të vitit 2011 me modelin e fondit, por së pari duhet të them dy gjëra. Ai ligji i ri deri në 26 janar 2016 600.000 shqiptari linte pa asë një loj kujtjesi shëndetësor. Në 27 janari, këta 600.000 e kanë falas vizitën të këmjeku i familjes. Ndërko,
nga vjetori 2013, një pjesë të këtyre që ishin në intervalin 40-65 vjeç I përfshim edhe në kujdesin parandalues. Pra spari, pozita më parshme, mas ju lodhë 6 vjet, 2005-2011, arriti deri këtu. Një mbulim shëndetësor vetëm për 80% shqiptarëve. Ne, për dy element bazë, parandalimin dhe mjekun e familjes, që tani, jemi në 100% atyre që janë rezident Republikën e Shqipërisë. Ndërko, ka një diskutim tjetër, kush do tjetë financusi I shëndetësisë? Fondi si paguesi vetëm, apo do kemi një situatë të larmishme paguesit? Opozita e sotme po thotë që të kemi disa pagues. Ligji që la, në 2011, është me një pagues, kuj që vazhdo dhe sot. Pra e kam vështirë, kuj t'i besoj. Po duhet të rejqë vëmëndjen tuaj në një aspekt që për mua është një rëndësishëm për të ardhmen afatmesme. Kam paraqitur popullsinë e Shqipërisë. 2016-2036. Dhe kam marr dy grup mosha. 0-4 vjeç edhe mbi 65 vjeç. Jan grup mosha që kanë më shumë nevojë për kujdes shëndetësor. Me blu janë 0-4 vjetë. Kanë qënë në 2001-shin 273.000, janë 167.000, do jenë 113.000. Dhe sigurisht, do në duhet që gradualisht ti përshtatemi kësa situate. Shikoni me mbi 65 vjetët. 227, 371, 632.000 mas 20 vjetësh. Më shumë dhe pa dyshim në atë grup mosh me më shumë sëmundje. Ju e dini më shumë, më mirë se unë se punoni për ditë me këto grup moshë. Dhe kemi, duhet reflektojmë për situatë që tani. Për mënyrën si do e financojmë, po edhe me çfar institucione shkujtjetës shëndetësorë do duhet ta përballojmë këtë situatë. Por minimalisht, unë të paktën, modestisht, me sigurime shoqërore mu bën 22 vjetë që merem, kjo situatë demografike nuk mund zgjidhet me parimin kryesor që kanë sigurimet, risk pooling. Në risk pooling, mlidhemi bashkë që të ndajmë riskun me njëri tjetërin. Aty është e sigurt. Dhe ndërko, me 632.000 vetë, mbi 65 vjeç, që ka nevojë për shumë kujdes shëndetësor, pra për kosto të lartë shpenzimesh, në një vend kaq të vogël, ta ndajmë edhe në disa pagues, vetëm kostot administrative të këtyre shumë paguesve sa do të jenë? Se nuk janë reforma që bëjnë për një jetësi 4 vjetë. Janë reforma për shumë gjatë, pak të për një generatë. Janë reforma për një generatë. Kush kompani sigurimesh do pranonte të kishte klient atë grup moshën atje? Kush është kompania sigurimeve? Në qovë se primi sigurimi do ishte praktikisht sa kostot vjetore të mbulimit shëndetit shëndetësorë. Bie koncepti I risk pooling. Dhe përpasoj nëse bie kjo koncept, së mund t'i përgjigjemi me mënyrën konvencionale të sigurimit të krijuar 130 vjetë për para. Ky është opinioni I gatshëm ta ndaj, ta përballoj, ta debatoj, ta konfrontoj me këdo. Politikan, studues, shkencëtar, profesor, PhD, kushdo qoftë. Sa më shumë ta orientojmë
diskutimin këtu, unë besoj se aq më shumë do të përfitojmë gjithë. Aq më i shëndetshëm do të jetë diskutimi. Por pastaj të vendosur çfarë është më e përshtatshme për Shqipërinë, dhe padyshim pastaj politika do t'i japi dhe pjesën e vet sipas pozicioneve që duhet të ndërmarrim. Por deri këtu s'ka ideologji. Kjo është një prirje demografike që sipas projeksioneve të instatit deri në 2036-ën kishte projeksione, prandaj ndalova vet deri aty. Megjithatë, për të kthyer prapë tek e sotmja, e përditshmja. Sepse me drejt kanë të smur që mund dëgjojnë tani dhe mund thonë që unë jam i smur sot e dua ta zgjidh hallin sot. Sepse praktikisht me të drejt çdo i smur statistikisht rastin e tij e ka 100% dhe do zgjidhjen e tij. Ne themi që kemi bërë përmirësime të ndjeshme, sidomos vitin e kaluar, me ngushtimin, me shkurtimin e radhës pritjes. Një angiografi nga 6 muaj është bërë 1 muaj, një rezonancë nga 3 muaj 25 ditë, shumë me skanerin, shumë me provën e ngarkesës zemrës, por çdo njeri ka drejtë që nëse një mjek e thotë që ke nevojë për një rezonancë, do ta bëj sot, në mos nesër, sepse ndjen që nga ajo përgjigje rezonancës varet fati i jetës tij. Dhe prandaj që na duhet përsëri të punojmë që ta përmirësojmë kohën e përgjigjes. Unë besoj se duhet që këtë vit të vazhdojmë konsolidimin e paketave, mundësisht i zgjerojmë. Ne po punojmë me fondin për të filluar këtë vit për herë të parë rimbursimin e pajisjeve mjekësore. Kërkesa është përsëritur, ne jemi të vonuar. Kemi një situatë jo aq të lehtë sa tek barnat, sepse nëse tek barnat çmimi i barnave është çmimi i rregulluar, te pajisjet mjekësore çmimi nuk është i rregulluar. Do punojmë fillimisht për të bërë një kuadër rregullator si do të rimbursojmë pajisjet, pastaj të vendosim sipas mjeteve financiare që kemi, me cilat nga pajisjet do ta fillojmë. Na duhet të zgjerojmë shumë recetën elektronike, mundësisht ta shtrim brenda këtij viti në të gjithë vendin, bashkë me nënshkrimin elektronik. 4 muajt e parë tek në Durrës në gjyqësimin ton kanë qenë eksperiencë e suksesshme edhe për mjekun dhe për farmacistin edhe për padyshim për pacientët. Duhet të vazhdojmë më shpejt dhe më mirë me kartën e shëndetit. Për fat keq, nga një gjë pozitive në ditë e parë të janarit, u bë dhe një arsye më shumë që shëndetësia të shënjestrohet sikur nuk i përgjigjet shpejt dhe në kohë nevojave qytetarëve. Ne shpërndam vjet rreth 700 mijë karta deri në fund vitit, po javën e parë të janarit u duk sikur as kërkush nuk ishte marrë kartë. Sot ka dhe i kanal online për të komunikuar për të marrë kartën. Megjithatë, un prap druhem se ditë e fundit të prillit kur mbaron afati, prap do të kemi shtim të radhës, sepse me sa duket është shumë e vështirë të edukohemi të gjithë që ti paraprim gjërave. Ndërkohë është mirë që bashkë me daljen e listës së re të barnave të rimbursueshme për këtë vit, duhet të bëjmë një diskutim të mirë profesional midis mjekëve të familjes dhe mjekëve specialistë. Kam dëgjuar, sidomos në këtë periudhë, që pothuajse në shumicë dërmuese në gjithë vendin, mjekët e familjes, mjekët e përgjithshëm, ankohen në marrëdhëniet që kanë me mjekët specialistë kur vendosen terapi, sidomos terapitë e para. Mjekët specialistë përshkruajnë atë që ata e gjykojnë, se është
e përshtatshëm për pacientin. Mjeku i familjes ka ca protokole, ka ca kufizime dhe qytetari ndodhet në pozicion sanduiqi. Duhet ta ndajmë mirë e mirë këtë gjë. Ose, se dy alternativa janë, ose ta bëj gjithçka mjeku i familjes, ose dhe specialisti të jetë pjesë e atij buxhetit financiar që ka shërbimi parësor për rimbursimin e barnave. E dyta, unë besoj se duhet krijojmë një mekanizëm transparent, financiar, midis shërbimit spitalor dhe atij parësor, lidhur me ekzaminime që bëhen spitalor për nevojë të kujdesit parësor. 30% e analizave që bëhen në spitalet tona bëhen për nevojat parësorit. Mund të vazhdojmë të bëjmë spitale, se ka qytete ku s'ka nevojë të investojmë për shumë laborator, por nëse unë vi në spital, se më ka thënë mjeku i familjes, duhet bëj këtë analizë njërë në 6 muaj, që të vazhdoj të marrë terapinë, kjo analizë duhet jetë pjesë e kostos që parësori ka për popullsinë që çdo mjek familje ka në ngarkim. Kostimi nuk besoj se është i vështirë, por nuk besoj se është i pamundur edhe një sistem transparent që në fund të muajit, qoftë dhe virtualisht, spitali të prodhojë një faturë dhe t'ia çojë çdo qendër shëndetësore. Fund fundit, fondi është financuesi i vetëm, ato janë dy programe buxhetore, të cilët mund që të kuptojë gjithë secili të paktën më qartë dhe më mirë se sa është kosto reale e gjithçkaje që bëj. Besoj se deri në fund prillit, siç kemi marrë angazhimin, do ta saktësojmë, po përdor këtë term, regjistrin e personave që kanë ngarkim kujdesi shëndetësor parësor. Duhet përfundimisht këtë vit të ndajemi nga ai regjistri i famshëm me 4.2 apo 4.3 milion banor, kur ndërkohë rezident në Shqipëri 2.9 milion jemi. Sot regjistra të ndryshëm kombëtar digital, po dhe platforma ndërqeveritare komunikimit na bën që këto gjëra t'i gjejmë shumë shpejt edhe shumë saktë. Nuk dua të shtoj në gjë më shumë. Dua të falenderoj të gjithë ata që me punën e tyre kanë ndihmuar që në vitin 2015, nëpërmjet fondit, të financojmë më shumë kujdes shëndetësor, të financojmë kujdes shëndetësor edhe më cilësor. Besoj se eksperiencat pozitive të vitit 2015, ku fondi ka financuar mënyrë drejt për drejt, edhe ofruesit jo publik të kujdesit shëndetësor, të zgjerohet këtë vit, sepse praktikisht për ne, si qeveri, e rëndësishme është që me financim publik të ofrojmë sa më shumë kujdes shëndetësor. Pastaj, nëse ky ofrohet, misione publike, apo misione private, kjo ka më pak rëndësi për ne si qeveri, ma dje besojmë se një mjedis konkurues dhe komplementar është më i mirë për të rritur edhe cilësinë e shërbimit. Faleminderit.